Ju përshëndesim të nderuar zonja dhe zotrin nga ky edicion informativ këtu në Radio Televizionin Adrianet. Moti me dielli kësaj fundjave ka favorizuar shëtitjet buzdetit në plazhin e Durrësit, veçanërisht të moshuarit, të cilët nuk gjejnë hapësira të tjera për kalimin e kohës së lirë në qytet, e shohin plazhin si një alternativë të këndshme. Por pensionistët janë të mendimit se me një investim minimal, plazhi mund të bëhej akoma më tërheqës për çdo grup mosh. Mosha e tretë në Durrës nuk ka asnjë vend të posaçëm për të kaluar në mënyrë dinjitoze ditët e pleqërisë. Shëtitja bregut të detit është sigurisht ndër të paktat zbavitje për këtë kategori, e cila sa herë sheh që moti është i bukur, nuk ngurron të ecë në brezin e Rërës. Por pavarësisht kësaj, ata shprehen se me pak më shumë kujdes, plazhi i Durrësit mund të bëhej një vend akoma më tërheqës, nëse për gjatë ti do të ekzistonin stola, luliste, banjo publike e të tjerë domosdoshmëri që karakterizojnë një territor publik. Po, shumë bukur, se derisa dalim këtej edhe freskohemi, shikojmë edhe shokët, lafosemi, shumë mirë është. Po, çdo gjë, terra të mira janë shumë të mira. Faleminderit. Zakonisht neve plejt dalim se s'kemi ku vemi në gjetë, s'kemi në një vënd që ta këtë bëra i kryetari bashkisë Durrësit. Edhe këta që jojmë, këta kemi si derbabe. Kemi shumë tradito zotri, po këtu kemi një të keqe, duam që ti si po nuk kemi një vend ku të rrimë, të vend të obredin si atakuajt poshtë lartë, këtë një stol, një lulisht e një diçka. Ne dalim çdo ditë. Pensionista jemë, edhe dalim. Qa bërë? Gjera. Tre ditë, se në këtu jemi për ditë dalim, mazë ditë dhe para ditë. Mija në bënë keqë. Bregu detit, da? Pa, kja është puna jo, s'kemi pun tjetë. Pa, pa, e kemi shpinë këtu. Êshtë bukur? Bukur se shpë, da. Qa mund të bëjmë më mirë? Qa dhe bëjmë më mirë, të këti që kë regullë, pasër ti. Ti më të hajde tani. Ti hajde kur mushet me krevat, tu. Ki vrinë deri në breg det, nuk ke se ku t'kalosh. Tani në dimër, si duke t'kazi? Tani në dimër, shumë mirë. Se keshë titje, popull s'ka shumë, varkat nuk ka, se gjithë e kush i ka në fudrë ndej. Po, një t'kejje ka këtu, se këtu nuk ka një banja publike. Kresorja që ka njëriu, banja publike nuk ka. Shkoshke lokalet, a e thotë urno, që deshe. Nëse të moshuarit që banojnë pranë zonës së plazhit kanë privilegjin e të pasurit afër një hapësirë të mrekullueshme me ajër të pastër, të tjerë në qytet e kalojnë ditën duke ulur në ato pak lulishte që i kanë mbijetuar tranzicionit. Për gjithë bregdetit të plazhit të Durrësit janë të shumë të ata që meren me tregti ambulante, por janë shumë të pak të ata të cilët ofrojnë produkte cilësore të artizanatit shqiptar. Materiali në vim në një me profilin e një gruaje, cila falë zetarisë të rashguar, arrin të ndimoj pensionin e saj të pamjaftueshëm të pleqëris, duke u sill të interesuarve artikuj të punuar me dorë. Thurjet e bluzave, trikove, jelegve apo mbulesave të tavolinave në mënyrë artizanale janë një arti trashguar në shekuj, për të cilat populli shqiptar është shquar vazhdimisht. Por edhe sot në kushtet e modernizmin dhe të sofistikimit të veshjeve, këto lloj artikujsh parapëlqehen shumë, sidomos nga shqiptarët e trevave apo edhe nga turistët e huaj që mrekullohen nga kjo zeje e lashtë. Quhet Servete Doçi, është 64 vjeçe dhe jeton në Durrës, fal një pensioni minimal për 100.000 lekësh të vjetra, shpërblim i një pune të mundimshme në ish kooperativën e Kuksit. Fal artit të thurjes së trikove, ajo arrin të siguroj një jetesë më dinjitoze se sa ai i parashikuar nga pensioni i saj i pleqërisë. Ti ke punuar këto? Po, i kam punuar. Sa e vështirë është të thurësh kanatjerët të tjela? Vështirë unë balë, sa dusho vështirë. Ma bo, edhe sytë që rohen, me thonë drejtë. Për t'i dhonë trajten përfundimtare një produktit të tjelë, sa kohë duen? Po, me bo shpet, e maran për i ovë, një copë. Kur se kjerët, shkon gjotë. Sa kushton një bluzë apo një jeleki t'il leshi? 5 majtë e kam lënë, një lek lishe. A ka blerës? Po, ka, ka, ka me thëmë drejtë, ka.
A vlerësohet artizanati shqiptar nga klientët e rastishëm këtu në plazh? Po. Po këto që ndryshon gjyra, çfarë prodhimje? Këto i kam blej këto, lesh kombinati, po vetë i kam bon, po penin e kam blej. Edhe këta kam blej vetë, penin edhe ato. I kam blej gjitha vetë, po i kam bon. Janë më të kërkuara nga blerësit këto me ngjyrën origjinale, ngjyrë të bardhë, ngjyrë zeze apo ngjyrë të blerë? Po çysh t'u pëlqej ai blej? Zakonisht çfarë si është? Ato janë më të mira ato të listët. Se janë lesh dele, rudre mirë. Ata janë më të mira. Ku e keni mësuar traditën e thurjes? Pa e kam mësuar qysh e vogël, u plak atash po bëj 70 vjet. Me çit punë mirë na. Me origjinë nga jeni? Pikuksi. Për gjatë plazhit të Durrësit janë të shumët ata që merren me tregti ambulante, por janë shumë të pakt ata të cilët ofrojnë produkte cilësore të artizanatit shqiptar. Është zgjedhur një kryevepër botërore e antikitetit, sikurse është tragjedia Elektra për të festuar 62 vjetorin e themelimit të teatrit Aleksandër Mojsiu. Nën regjinë të mirënjohurit Laert Vasili, interpretimi i trupës artistëve të Durrësit u mirëprit nga shikuesit, të cilët ndoqën me vëmendje këtë version shqip të tragjedisë së lashtë të greke. Ne menduam që sot ta bënim si një ditë të hapur, ditën e festës. Dhe të përshëndesim të gjithë juve me premierën e radhës. Është tragedia Elektra e Sofokliut, vë në skemë një Lajmeve Vasili. Ju urojë shikim të kënaqshëm. Ajo vajton për vite më radhë dhe pret të kthehet vëllai i saj për të marrë hak dhe për të vendosur të drejtën. Ju ftojmë të ndiqni historinë e Elektrës, Orestit. Teatri Aleksandër Mojsiu i Durrësit ka mbushur sot më 11 janar 62 vjet, ko kjo gjatë së cilës i ka falur një qytetit të tërë emocionet pafundme. Tragedia antike Elektra në regjinë Laert Vasilit solli në sallë element shqiptar si një dialog që lidhë dy konceptet, ko dhe hapsir. Vlen të nënvizohet fakti se pas shumë vitesh, për her të parë në skenën e teatrit Aleksandër Mojsiu të Durrësit, vihet një tragedi antike greke. Në rolin e Elektrës, spikati aktorja Eralda Qaushi, ndërsa Oresti u interpretua mjeshtërisht nga Amos Zaharia. Shfaqja u ndoq me interes nga krerë vendor, intelektual të shquar, njerëz të artit dhe shumë qytetar të thjesht durrësak. Aty është tempulli i herës. Aty... Teuta dhe Tirana e kanë mbyllur në barazim me rezultatin 2-2 ndeshjen miqësore mes tyre, e cila u luajt në stadiumin Niko Dovana të qytetit të Durrësit. Për stafe teknike të dy klubeve, paraqitja e lojtarëve ishte shumë e rëndësishme se sa rezultati. Të dyja skuadrat janë tashmë duke zhvilluar stërvitje intensive në kuadër të përgatitjeve për pjesën e dytë të kampionatit kombëtar të futbollit, ndërkohë që në radhët e tyre kanë përfshirë edhe lojtarë të rinj. Në kuadër të përgatitjeve për fazën e dytë të kampionatit kombëtar të futbollit, Teuta dhe Tirana janë përballur mes tyre në një miqësore në stadiumin Niko Dovana të Durrësit, ku stafi teknik i të dy skuadrave është njohur nga afër me gjendjen fiziko-teknike të futbollistëve, e sidomos të atyre të ardhur nga merkato e dimrit. Fraksioni i parë i lojës u mbyll me fitoren e miqve nga Tirana me gol të kroatit Bushić në minutën e 35. Në fraksionin e dytë, me dy gola të shpejtë realizuar nga Çota dhe Peposhi, Durrësakët përmbysën avantazhin e Tiranës të fiksuar që në pjesën e parë. Por, në 10 minutat para përfundimit të krejt ndeshjes, Tirana ka ekuilibruar shifrat me Bakajn nga pika e bardhë e 11 metrëshit, duke barazuar kështu gjithçka në rezultatin 2-2, rezultat me të cilin u mbyll edhe kjo ndeshje miqësore. Pas ndeshjes, drejtori teknikit të Utës Ilir Biturku dhe trajneri i Tiranës Gugash Magani u shprehen të kënaqur me përgatitjen e lojtarëve. Mendoj që ka qenë një ndeshje e bukur. Më duk se kur ishë ndeshe kampionati, për nga intensiteti dhe nga ritmi. Me gjithë dhe ne jemi njave në parë, si që është edhe Tirana fazës prerajtore, jemi në vazhdimësi kësaj fazës, sigurisht që lojtarët janë ngarkuar,
nga kjo fazë sepse dopjo seancë stërvitore bën që mos kenë akoma gjendjen optimale. Megjithatë, bashkë me kolegët e mi, sigurisht me Begejen, jemi të kënaqur me ecurinë e garës. Rezultati besoj që është pozitiv. Mund ta kishim fituar garën, po nuk ka rëndësi. E rëndësishme është që ne të konsolidojmë formacionin, promovojmë edhe lojtarë të ri që sot ju i pat, një lojtar që vjen edhe nga gjiri i ekipit të 19-s. Por njëkohësisht shikojmë gjendjen e lojtarëve të posaardhur nga ekipet tjera si Kuli, Braja apo në një tjetër. Mendoj që pjesa e parë futën lojtarët që janë që ne mendojmë që do përballojnë fazën e dytë, pra pjesën e dytë kampionatit. Deri diku jam i kënaqur, megjithatë mund të them që skuadra është pak e ngarkuar dhe ju pat edhe vetë që aksionet nuk ishin shumë të rrezikshme nga ajo që ne, pra logjika lojës nuk komandoshin dot këmbët mendimin, sepse janë çiktë këmbët janë çiktë nga stërvitja, janë çiktë ngarkuara, megjithatë do të thoja që këto na shërben edhe ne edhe të Udës, sepse janë ndeshje kolauduese ku mendoj që po të zhvillojmë dy-tre ndeshje tjera, mendoj që shumë mirë do t'i bëj skuadrës. Ndërkohë, faza përgatitore për të dyja skuadrat do të vijojë edhe më tej, ku deri në startin e pjesës së dytë të kampionatit më 24 janar, për të Utën janë planifikuar edhe dy miqësore të tjera. Si çdo të diel edhe sot, besimtarët e Krishterit janë drejtuar kishave të qytetit ku kanë marrë pjesë në meshat e zhvilluara. Sot besimtarët ortodoks kanë kremtuar të dielën pas festës së Theofanisë, duke kujtuar përhapjen e dritës së Perëndis pas pagëzimit të Krishtit. Ndërkohë besimtarët katolikë kanë kremtuar këtë të diel kujtimin e shën i Ngjinit, një prej papëve më të hershëm të katolicizmit. Në praktikën e adhurimit ortodoks, festat e mëdha, të cilat i kushtohen Zotit e kanë lidhje me shfaqjen e tij të mbinatyrshme, kanë një përgatitje dhe sigurisht një festim më të gjatë pas festës. Pikërisht e diela sot me i kushtohet momenteve përjetuese të festës së pagëzimit të Zotit Jezu Krisht në lumin Jordan, e cila u festua më 6 janar. Dita e sotme është jo thjesht një kujtim i kësaj feste, por një vazhdimsi e saj. Kjo ndodh për faktin e thjesht se pagëzimi i Jezu Krishtit është sa ngjarje e shenjtë për momentin që ndodhi, aq edhe e shenjtë dhe e rëndësishme për kohën në vazhdim. Pikërisht, dita e sotme i referohet vazhdimësisë së festës, ku drita hyjnore shtrihet jo vetëm në njerëz, qytete e krahina të rëndësishme, por edhe në njerëz, qytete e krahina që kishin mbetur të mbuluara nga pluri i parëndësisë së tyre. Për të na bërë më konkrete këtë, Ungjilli sipas Mateut na tregon për qytete dhe krahina, siç janë Zabuloni, Neftali dhe Galilea, të cilat jetonin të mbuluara nga arsira e padijes, pasi besimin tek Perëndia e kishin zëvendësuar me perëndi të tjera të rreme e me një jetë të shturur e plot mëkate. Gjithashtu Ungjilli na tregon për njerëzit e parë që thirrri Jezu Krishti pas pagëzimit të tij, të bëhen djegësit e tij dhe apostujt e tij. Këta apostuj janë Pietri, Andrea, Joani dhe Jakovi, të cilët nga peshkatar peshqish u bën peshkatar njerëzish, nga persona të thjeshta asaj kohe u bën persona që ndryshuan botën, pasi me predikimet e tyre përhapën mesazhin e shpëtimit në të gjitha anët e botës. Ndërkohë, besimtarët e krishterë katolik kanë kremtuar sot ditën e Shënin Gjinit. Shënin Gjini ishte ndër papët më të hershëm të katolicizmit. Prej vitit 138 deri në vitin 142 ai drejtoi fenë katolike në mbar botën. Ati i atribuohen mjaft për zhvillimeve të mëvonshme të fejes katolike, duke përfshirë këtu edhe vendosjen e hierarkisë e kishës. Partia Demokratike ka denoncuar sot një tjetër emërim në administratë duke bërë publike lidhjet e personit emëruar me trafikun e lëndëve narkotike. Deputeti Demokrat Gens Trazimiri gjatë një konference për mediat tha se Drini Bello, ish konsul shqiptar në Rom, i cili u largua nga Italia në vitin 2003, si person non grata tani është shefi i shërbimit të kontrollit të brendshëm për Tiranën. Sipas Trazimirit, autoritetet italiane survejonin Bellon për trafik droge dhe armësh, ndërsa vëlla i tij u kap dhe u dënua në Itali për trafik droge. Në kuadrin e reformimit të administratës shtetërore,
dhe të rrugës së mbarë drejt Evropës në cilën po ecë ka vendi, Edi Rama dhe banda që sot drejton shtetin vazhdojnë të promovojnë dhe të emrojnë pozicione kyçe element me të kaluar kriminale. Dhe me sa duket, me qenë se po shkojmë drejt Evropës, kriminalët e emruar zgjidhen me eksperiencë kriminale evropiane. Kështu, në vitin 2003 me kërkesë të shtetit italian, u largua nga detyra e konsulit shqiptar në Rom, Drini Bello. Ai survejohej gjatë gjithë kohës nga policia, pasi kishte dyshime të vazhdueshme për përfshirjen trafik droge dhe armësh, duke shfrytzuar imunitetin diplomatik dhe faktin se makina e tij ishte mbrojtur me targa CD. Në përfundim të operacioneve të saj, policia italiane ka arrestuar vllahën e konsulit, i cili dhe u dënua për trafik droge, ndërsa konsuli Drini Bello, i shpallur persona non grata, u shkarkua nga autoritetet tona. Ky rast është një nga skandalet e rënda diplomacisë shqiptare që mbahet në dosjen e zezë të përfshirjes institucioneve dhe të funksionarëve tanë të jashtëm në afera dhe trafiqe. Po çfarë ka ndodhur sot me konsulin? Me Edi Ramën, Drini Bello është rilindur sigurisht. Sot ai është shefi i shërbimit të kontrollit të brendshëm për Tiranën në strukturat e ministrisë së brendshme me detyrën e mbikëqyrjes së policëve që të mos merren me trafik droge apo trafiqe të tjera të paligjshme. Sipas standardeve të emrimeve të Edi Ramës, ky person ka pikërisht atë çka i duhet, ka lidhjet që i duhen, ka të shkuarën që i duhet për të ushtruar këtë funksion kaq të rëndësishëm në policinë e shtetit. Caktimin poste kyçe i personave të lidhur me trafikun e drogës është bërë sipas një skeme gjakftohtë dhe të mirë menduar, secilit vendin e tij, sipas llojit krimit ku ka qenë më parë përfshirë. Ky pra është inkriminimi, këto janë raste flagrante që e bëjnë të domosdoshëm dekriminalizimin dhe pastrimin e policisë, të administratës dhe të politikës ka elementet kriminal. Por kjo kërkon vullnet. Për fat keq, vullneti i kriminalistit është në anën e kundërt, në afrimin e trafikantëve, kriminalëve, në frymëzimin e tyre, në ndarjen e pushtetit me ta dhe në caktimin e tyre në poste kyçe. Por ish konsulin e përfshirë në skandalin e trafikut drogës dhe armëve në makinën e tij CD dhe që përdorte edhe konsulatën tonë si bazë, si burim i vlefshëm informacioni për të pa informuar në kryeministër, mund të shërbej sekretari i përgjithshëm i kryeministrisë Angel Agaci. Ai do të japë më shumë informacion pasi ka qenë jo vetëm dëshmitar i ngjarjes, por avokati i vllajit konsulit që u kap dhe u dënua nga drejtësia italiane për trafik droge. Do të njohim tashmë me informacione nga rrethet të ndryshme të vendit. Kodrat e fshatit Hajdaraj në Lushnjë janë përfshirë gjatë natës nga një zjarr i fuqishëm, i cili është shtrirë për më tepër se 2 kilometra. Për shuarjen e flagëve janë mobilizuar zjarrfiksit e Lushnjës dhe të Fierit, si dhe efektivat e policisë së shtetit. Mësohet se flakët kanë prekur një sipërfaqe të kultivuar me ullinj dhe pemë të tjera frutore, ndërkohë që shkak mund të kenë qenë vetë rojet që me pakujdesinë e tyre kanë harruar ndonjë vatër zjarri të ndezur. Rreth orës 18, një zjarr i madh ka përfshirë kodrat në fshatin Hajdaraj të Lushnjës. Zjarri ka përfshirë një sipërfaqe të madhe prej 2 kilometra zhvij të drejtë. Për shuarjen e flagëve të zjarrit janë në vend ngjarje 3 mjete zjarrfikës, 2 nga Lushnja dhe 1 nga Fieri, si dhe forca të shumta të policisë së rendit, policisë bashkiake, nën prefekturës dhe banor të zonës. Nuk dihen ende shkaqet e rënjes së zjarrit, por dyshohet lënja ndezur nga pakujdesia e ndonjë vatre nga banorët në Ullishte për ngrohje gjatë ditës së punës në mirëmbajtjen e tyre. Do të vijojmë të qëndrojmë në Lushnjë me materialet e përgatitura nga televizioni 7. Në ditët në vijim do të festohet edhe 95 vjetori Kongresit të Lushnjës dhe me këtë rast ka nisur organizimi aktiviteteve të ndryshme, kulturore dhe sportive. Një ndër ato është edhe aktiviteti futbolistik Kupa e Kongresit që është duke u zhvilluar mes të gjitha shkollave të mesme të qytetit. Aktivitetet me rastin e 95 vjetorit të Kongresit Kombëtar të Lushnjës po pasojnë njëra tjetrën nga dita në ditë.
Bashkia e Qytetit të Lushnjës dhe Drejtoria e Kulturës pranë saj kanë programuar në bashkëpunim me Zyrën Arsimore Lushnjë, drejtoritë e shkollave 9 vjeçare dhe të mesme të qytetit, duke u kujdesur që aktivitetet me rastin e 95 vjetorit të Kongresit Kombëtar të Lushnjës të mbushin jetën kulturore dhe artistike çdo ditë për të kulmuar në ditën e mbajtjes së kongresit. Pas organizimit të kampionateve të volejbollit dhe të shahut, sot ka filluar në ambientet e stadiumit Roza Axhiu të qytetit Kupa e futbollit Kongresi i Lushnjës ndërmjet shkollave të mesme. Kupa është organizuar me sistem eliminimi sipas shortit. Siparin e ka hapur takimi ndërmjet ekipit të gjimnazit 18 tetori dhe ekipit të shkollës së mesme profesionale, që përfundoi me fitoren e ekipit të futbollit të gjimnazit 18 tetori me rezultatin 5-1. Takimin e parë të kupës e kanë vëzhguar nga afër dhe praktikantët e shkollës 18 tetori në lëndën e edukimit fizik, dy futbollistë të shkollës lushnjare, Erion Xhafa dhe Arber Alkanjari. Mësuesi i edukimit fizik në shkollën 18 tetori, Zoti Piro Kallajxhiu, shprehet se kupa do të kurorëzohet më datën 19 janar. Sot fillojmë kampionatin e futbollit midis shkollave të mesme. Starton me ndeshjen e parë shkolla profesionale mekanike me shkollën 18 tetori. Sistemi është me sistem eliminimi dhe në vazhdimsi vazhdojmë me të 8 shkollat e mesme, publike dhe jo publike. Që sot vazhdon ndeshja e parë midis këtyre dy shkollave dhe në vazhdimsi nga e hëna deri në starton në datën 19 finale e madhe midis shkollave të qytetit. Zyra e punës në qytetin e Lezhës është në pritje të miratimit të fondeve nga buxheti i shtetit për projektet e nxitjes së punësimit. Megjithatë, burimet zyrtare nga ky institucion bëjnë të ditur se industria fason ka ende nevojë për fuqi punëtore, ndonse shumica e të papunëve nuk i preferojnë ato. Për të eliminuar këtë fenomen, mësohet se zyra e punës në Lezhë nuk do të shërbejë më të papunëve që nuk punësojnë në vendet e ofruara. Punësimi mbetet kryefjala e ditëve të sotme në vendin tonë. Numri i lartë të papunëve dhe kriza ekonomike ka ndikuar në uljen e nivelit të jetesës për mjaft familje shqiptare. Drejtori i zyrës së punës në Lezhë, Fatmir Delishi, tregon rreth politikave që po ndërmerren nga kjo zyrë për nxitjen e punësimit për vitin 2015. Për vitin 2015 do ketë një bum investimesh dhe programesh nxitjes së punësimit. Në këtë kuadër, ne na kanë ardhur shkesat për të planifikuar kërkesat e biznesit të qarku të Lezhës dhe të rrethit Lezhës për programet e nxitjes së punësimit për vitin 2015. Ne kemi bërë gati shkesën, mbas bisedimeve dhe kontakteve që kemi bërë me shumicën e bizneseve, dhe kemi qenë në linjën tonë në drejtimin e përgjithshëm të shërbimit kombëtar të punësimit, dhe presim nga muaj i shkurt që të na vijë konkretisht fondi për nxitjen e punësimit. Ndërkohë, Delishi bën më dije se në Lezhë janë të hapura 300 vende të lira pune në biznesin e fasoleve, të cilat ju ofrohen grave dhe vajzave nga mosha 18 deri në moshën 40 vjeçe. Ajo shpreh se çdo individ i papunë që refuzon të punësojë pranë këtyre bizneseve, me urdhër të Këshillit të Ministrave, i ndalohet në mënyrë kategorike shërbimi nga kjo zyrë. Pas të vendimit të 70 të Këshillit të Ministrave, të çdo person që është punëkërkues pranë çdo zyre të punësimit dhe refuzon një vend pune, atit i hiqet e drejta e shërbimit. Prandaj bëj thirrje të gjithë qytetarëve, qoftë me ndime ekonomike, qoftë pa ndime ekonomike, ata nëse do refuzojnë vendin e punës që kemi në dispozicion, atyre nuk do të shërbehet. Sipas drejtorit të zyrës së punës, përjashtim nga ky urdhër kanë nënat e reja të cilat kanë fëmijë në moshë nga 0 deri në 1 vjeç, si dhe të gjitha ato gra dhe vajza që kanë një dokument zyrtar që vërteton se janë të paafta për të punuar në industrinë e përpunimit të peshkut apo të këpucëve. Gjithashtu, personat që refuzojnë këto vende të lira pune përjashtohen kategorikisht nga skema e ndihmës ekonomike. Autoritetet franceze kanë filluar të zbardhin të gjitha lidhjet mes personave të përfshirë në akte terroriste të ditëve të fundit, të cilat kanë tronditur gjithë vendin. Një prej bashkëpunëtorëve të tre terroristëve të vrarë është shpallur në kërkim dhe sipas të dhënave të para, ajo mund të jetë larguar nga Franca në drejtim të Sirisë. E ndërkohë që Parisi është blinduar nga forcat të shumta policie dhe një numër i lartë liderësh nga vende të ndryshme të botës për të përkujtuar viktimat e masakrës së ditëve të fundit,
Shkalla e alarmit nga sulmet terroriste vijon të mbetet e lartë. Hetimet vijojnë dhe në qendër të tyre nga sulmet treditore terroriste që shkaktuan 20 viktima, mes të cilve 17 gazetar, pengje e polic dhe 3 ekstremist, është e dashura e Ahmedi Kulibali, 26 vjeçarja, Hayat Bumedie. Policia ka shpallur atë në kërkim, pasi disa informacione pohojnë se ajo ka qenë bashkëpunëtore në vrasjen e një oficeri policie dhe pengmarje në supermarketin Hebre, ku humbën jetën 4 persona. Si pas uniformave blu, ajo është armatosur dhe është shumë e rezikshme, por nga ana tjetër burimet e inteligencës nga shtetit turk pohojnë se ka të dhëna që ajo të ketë qenë pjesë e grupit organizator të këtyre sulmeve, por është larguar nga Franca dhe më pas Turqia më 2 janar. Zyrtarët turq thonë se nuk kanë marrë asnjë informacion të dyshimt rreth 26 vjeçares nga autoritetet franceze, duke vënë në pikpyetje efektshmërinë e këtij organi në Francë, që u kritikua edhe nga kryeministri Valls. Nga ana tjetër, policia e antiterrorit pas ekzaminimit të një numri të konsiderueshëm telefonatash thekson se dyshohet se mes Bumedie dhe Sherif Kuashi janë kryer të paktën 500 telefonata, çka përforcon pistën e hetimit se dy sulmet kanë qenë të organizuara nga vetë ajo. Ndërkohë në Paris, mbi 1 milion njerëz janë bërë pjesë e një marshimi kundër dhunës dhe terrorizmit. Marshimit janë bashkuar edhe dhjetra kryetar shtetesh nga gjithë bota, duke treguar kështu solidaritetin e tyre me Francën, pak ditë pas akteve terroriste, të cilat shkaktuan 17 viktima. Mëngjesi së dielës e ka gjetur kryeqytetin francez Paris të blinduar nga mijëra forca policie për shkak të marshimit në nder të viktimave terroriste të ditëve të fundit. Siç u bë ditur edhe një ditë më parë, 56 kryetar shtetesh dhe kryetar qeverish nga vende të ndryshme të botës u ndodhën në Paris për të marrë pjesë në marshimin përkujtimor të masakrës në revistën satirike Charlie Hebdo, oficerëve dhe pengjeve të vrarë në 3 ditët e terrorit dhe të maktit që kaloi Franca. Rreth 2000 oficer policie, 1350 ushtar dhe inteligjenca franceze u vënë në gjendje gatishmërie për të mbrojtur më shumë se 1 milion marshuesit që ishin të pranishëm në Paris. Sipas agjendës, marshimi nisi në orën 15 me ato lokale. Në radhën e parë të kësaj ceremonie ishin familjarët e viktimave, ata të cilët u nisën nga sheshi i Republikës dhe ecën përgjatë bulevardit. Krahas familjarëve në këtë tubim përkujtimor ishin të pranishëm kryeministri britanik David Cameron, kancelaria gjermane Angela Merkel, kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu dhe krerë të tjerë shtetesh kryesisht nga Europa. Pjesë e këtij marshimi ishte edhe kryeministri shqiptar Edi Rama dhe krerët e komuniteteve fetare në vendin tonë. Ekipet e kërkim shpëtimit në ujrat e Indonezis kanë vijuar të kontrollojnë fundin e detit për të bërë të mundur rekuperimin e kutive të zezat avionit të rëzuar më 28 djetori, cili shkaktoi 162 viktima. Një ditë më para ta nxorën në sipërfaqe bishtin avionit, por pa mundur të gjejnë aty kutitë e zeza. Me sa duket maksi për zbardhjen e plotë arsye së rrëzimit të avionit Air Asia do të vijojë ende. Autoritetet indoneziane kanë zgjeruar zonën e operacioneve duke arritur të gjenë edhe bishtin avionit në detin Java, nga e cila u mendua se mund të ndodhej kutia e zezë, por me sa duket kutia e zezë nuk ndodhej aty. Avioni, i cili u nis nga Surabaya, Indonezis për në Singapur, u rrëzua në det më 28 dhjetor, nga ku mendohet se të 162 personat në bord të kenë humbur jetën. Deri më tani, sipas autoriteteve indoneziane, mendohet se trupat e pajet të gjendur kapin shifrën e 48 personave. Megjithatë, moti i keq ka penguar vazhdimisht përpjekjet për të lokalizuar dhe identifikuar copsat e avionit dhe për t'i nxjerrë ato në sipërfaqe. Ende nuk dihet se çfarë shkaktoi rrëzimin e avionit dhe pavarësisht operacioneve të gjera të kërkimit, pjesa kryesore e objektit ende nuk është gjetur. Moti është përmirësuar, kështu që pajisjet në Nujore janë vendosur, ndërsa polumbarët kanë qenë në gjendje të vazhdojnë operacionet e tyre, duke bërë të mundur edhe gjetjen e trupave të tjerë të pajet. Ndërkësh, në këtë operacion janë përfshirë edhe 10 ranije dhe aeroplan mbajtëse, të ndihmuara nga anije kineze dhe amerikane, që janë bashkuar operacionit për gjetjen e viktimave dhe zbardhjen e shkakut të rrëzimit avionit Air Asia. Kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Për më tepër ju mund t'i drejtojnë edhe faqes sonë në internet adrianet.tv, ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin ton të telefonit 052 901 224. Faleminderit që na ndoqët bashkë, mirupafshim.